Me shti mu përlak të dyja, është rreme, qa ka me nu, që qështu po tutën, o vlla. I zgjidhi për to vetë. Po të vetë të matë vetëm. A të ka thonë ti për mu në sen? Mos rraj. Mos rraj, më thonë. Flokët e bardha kjo bjondina, mas teje po luj po shkrina. Flokët e zeza kjo zeshkanja, mas saj po luje po kalla. Kelly, ndiz mikrofonin. Po e kom nez mi mikrofon. Arap ti ka një felli, baba. Pasha për e një. Ku me di që ato me nu mene aty në vlla, që është të mu fik pare, fiket. Strategjia. Është të mu fik pare. Dhe dhe e bo bateria pip, pip, pip. Bateria më bën pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Po, tu, pip, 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 e, pulso kështu. Po. Ata e kam më shumë. Ka një gjë se. Ku me di që kanë dëgju. Puna dhe për bu që ka një gjuhë. Që s'ka gjo më ty shketi? Jo, me mu vëlla, edhe me mu pasha vëlla, vëlla. Po tash ti me ty do ta keti gjo, se po. Me mu, o bab, o bab, ma boni, tha ju dy jeni njësaj. O bab, a je to marrë vesh, marrë e burra që ajo punoj. Se s'ke lujt me Unë e po të them që s'e ka veç me mu e ka edhe me mu, e ka edhe me. S'ke lujti. S'ke lujti po. Qysh? Me Rozin, s'ke lujt. Kum lujt lujna tjera, jo me qikë. Jo me këtë më po them, as s'ke lujt. Kum lujt. Dash e pa dash, herën e fundit. Herën e fundit që lëvize. Çfarë lëvize? Lëvize, që bune lëvize me Rozin. Çfarë lëvize? Nuk i pëlqeu. Çfarë lëvize? A unë qefe ndolla po të Nuk pa. Po edhe? Erdhi sinjali asaj? Qysh të erdhi sinjali që të fule bomb? Atë erdhi Rozi vlla afër. Po? Më pas. Po. Ajo gjë si ka pëlqyer shumë. Pse? Unë jam keq, unë jam keq ti shko për qafo tjetër. Qysh unë jam keq ti për qafo tjetër, që të fule bomb. Tjetër më shok, a ishin ditën e fundit, kena qenë. Çtu, po unë Erzona çtu që jam kon. Po, a di çfarë, a di çfarë gjendje ka pas? Po s'ka qenë gjendje të mirë për tash, vend ti rish. Erzona, Erzona, çfarë po ti më merresh mirë më. Po vëlla, Rozona që tu, që tu Rozona, në veç një minutë më vëlla, Rozona që tu që më shkon keq. Edhe unë shkova vëlla, vjen pa shalle, pa të keqe më në burr, shkova me çun kom. Edhe tu fol pa lidhje edhe unë isha keq, tu e shti me kesh u çun kom. Fluturoj këna për shtëpi edhe çka që. Mi shkova me bë mirë më burr. Çka çka bona më burr, jemi tu menu pa lidhje që shkova prej natë kësaj na me Rozonën pa jo më burr. Me çika ashtu. Hm? Si ishte mirë. As në unë kon mirë, na, o babë se kon veç ajo në rregull. Qa, pëshën, a pëshën në burr, pa shara bërë, sa s'pe bëjmë më në burr, sa s'pe bëjmë më në burr, vërë. Unë se kom ngacmu kur me fjalë kështu me gjujt me kungja. Nuk të ngacmoj, mos më ngacmo. Gjujt fjalë mu. Unë as mos më këndo, as mos më send asgjë. E kom ngacin hamar. Jo, që Allah që më thënë. Se pastaj për dje kun ty. Unë e kom gucë fani, babë. Kjo më bëj sikur nuk dëgjon se kështu. Kjo është loja jote, të bëj sikur nuk dëgjon. E të bërtasësh pastaj me të madhe. Po është tjetër atë shi, se ti po e bën sikur ka nik me pushime. O, no, no. U e ti, u e në qenë rregull, pas ke fol flet, po, ftaft, po në rregull dhe s'po të kap na më vëlla. Unë u menova që ti e nguca me shti me kesh, thash, e, vallai tesha unë ti kom palu, e ke po jashtë, e sene, a do buk që si sene, kur, gjo hiq, po se kom nguca, se kom thonë ti ma ke po kështu, kjo mu po më thet, vëlla. Kjo mu po më thet, jo dy, njëjtë jeni, jo stila. Jo marrë dhënë, vish për vetën teme mo, tu ma bo mu.